Nëse kthehem te ajo, unë mendoj që Iliri ndoshta është nisë me një vetbesim, puna e moshës, puna e karrierës, puna e përbojës, puna me njerëz të ndryshëm për gjatë këtyre viteve, edhe në formë ose tjetër ka pretenduar se do ta mbajnë në nivel atë paraqitjen e tij në secilin fund. Do të thonë do ta blej secilin personal, personazh aty brenda dhe do ta trajtoj siç ai don. Por rrugës i doli se Donaldi nuk është aq me dialekt, po themi në një formë ose tjetrën, dhe Donaldi dul jashtë pishmërive. Ka kriju, po thëmë, një ekip të tina, ose pjesën e tina me njerës të tina të caktun që është shumë i menqëm edhe din, është një manipulatori duhën, se përket shpisë brana Big Brother. Donaldi manipulator? Unë e menoj që Donaldi është manipulator. Okej, okay. Po Iliri? Iliri është... në disa raste pak më i sinqertë se ç'u duhet. Okej, s'është dakord me Cecila. Okej, ti rraj mendimet, jemi këtu tani te Donaldi dhe Iliri. Edhe pas e kalojmë te situatat e tjera. Që aty ne kemi të bëjmë me dy strateg dhe ndoshta janë të vetmët që kanë kuptuar lojën e vërtet që bëhet te Big Brother dhe e vetmja gjë që mund ta nxjerr Donaldin pak më të dobët, le të themi, ose pak nuk di, me lojë pak më të keqe ose më të dobët, është vetëm fakti që ai është emotiv. Dhe ngritja e zërit e penalizuar. Sepse ne eci me parimin që e drejta nuk duhet u ulëras. Ndërsa aty të del nga shpirti ajo ulërima, sepse ti do që ta mbrosh me çdo kusht atë që ti mendon. Mos harrojmë që çdo fjalë përkthehet shumë herë më ndryshe jashtë. Mos harrojmë që pesha emocionale që kanë absolutisht janë të dy strateg. Thjesht Iliri është falmoshës, kam ndoshta pak më shumë eksperiencë dhe di se si ta kthej situatën në favorin e vet. Por nuk e bën as pak, as më të fortë, as më të dobët.